Private kene. Të nderuar antar të komisionit këtë, me lejoni të njoftoj se ditën e hënë me datë 6 nëntor 2023 ora 11 komisioni do të zhvillojmë mbledhjen në sallën e komisionit për çështje ligjore administrative publike dhe të drejtat të njerëzit. Hape diktatura, hape. Hape burgun, hape. Hape derën e burgut. Hape derën e burgut. Kush jeni 1000 drejt futa hape. Hape burgut. Hape për rrugë, hape rrugë. Wow! Aty, aty. O çun. O çun, thirrë menjes. Kur hodhë këtë filmin, o çun thirrë menjes, se latno. Nesër do jeni prap me nere. Tur për ai ai interesi. Le pini për rrok, tut keni. Çar çar gardhi jeni ju. Po ti ishe edhe un për rrok li pish ona e Gjeranse. Nuk bashë opozite, li pish edhe nesh pushtetit. Se tori kujtën për rrok, li pini për rrok, tut keni. Tut keni, tut keni, për rrok, tut keni. Sa çu Shqipërinë e shkatërrut. E shkatërrut, kanë gjithë me 3 3 5 plaka. Vlezët e juj, matë të juj, nipët e juj, mesë e juj, pritët e juj. Boni fresë pushtetit, turp tjeni gjithë. Turp tjeni, turp tjeni, turp tjeni, turp tjeni. Diktaturë, burë, turp tjeni. Kështë e zoti Sule sot në kushtet jerë zakonshme, teksa po tenton të në fakt të bënte detyrën. Sërish në kushtet jerë zakonshme shumë irrituar. Zoti Sule, unë po ju shihja drejt për drejt dhe në fakt ju quajta personajën e ditës. Me gjithë irritimin tuaj, dhe me atë nervozizëm të cilën po e shpallin publikisht, a besoni se kishte një lloj eficiencë kjo not proteste që e kishit publike sot apo edhe kjo në kuadër të show-t mediatik hyn? Alba, un mundohem që në jetën tim, me qoftë për diçka në jetën politike, të jem sa më afër vërtetës ose të jem real. Nuk po e them edhe për çikë edhe për të humorit, kur erdha këtu, që më thanë to që të bëjmë çik grinë dhe ojë, ose më pëlqen kështu. Pra, nuk kam asnjë parajgjykim, po mundon që të jem sa real tingëllonit, por gjithsesi jemi bërë skeptik para çdo skene ku kemi aktor politik. Po, pra, po. Un kam në politikë që nga 2005-a. Dhe po ju them vetëm një detaj, ditën e njëjtë, për të kishitar nga vëmendja, kur zoti Braçe filloi debati që ishim aty brenda, më drejtua mua, më tha, dashi tha, mba mend sa ti sa ke qenë njeriu, tha, si bashë bujar lesë, tha, ke luftuar më fort, ke qenë më i egër, tha, për kompleksin partizanit që mos privatizohet, tha, mo. Më rikthyen vëmendje gjithë situata, pra, kam qenë i vërtet dhe në kohën e majoratë, ku që kërë ministë zoti Berisha dhe mërenda vetës, edhe i thash braqët të tyre tjere. Po pra pikërisht, unë këte ka kërku dhe dje, kur ishe majorantës, respektet drejtave dhe fjales lirë, edhe ju, të një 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 gjithë dhe da bëni dhe ju. Edhe unë sot, kur jam një sot, jam një nga shpia me, si kërish me një humor, shumë dhe rasisht lash makinën në të kë parlamenti dhe zoti Koreshi rasisht u taku më rrugët dhe të ardhë të dy bashkë të kaluar. Pari të vërtet e kaluam duke piramide për parë po kalohej aty edhe i thash zoti Korreshi, shikoj këtu i thash, u bë kjo piramide dhe kjo është se ti je më i vogël se mua, është koha që ne kujtoheshim që flarku që thoshin për Verhoxhën. Por i thash zonja do pallet herë tha do bëjmë parlament, nuk e nisi. Nuk e bëri parlamentin, ja u ndërtuat ndoli formë tjetër. Me këtë humor kur afruam aty ke dera, por nuk besoj se prisit normalitet. Në kohën që e dinit kishit kolekt për jashtuar, kishit për lemruar betejë që vijonte. Do ta shpjegoj më le të shpjegoj. Tashi nuk ma kapte mendja fare një gjë të tillë, pse? Sepse kam qenë dhe unë 2005-2013, kur jam prashtuar kolegët e opozitës së atëherë të majorancës së sotme, dhe rregulloria e kuvendit e ka të përcaktuar në mënyrë eksplicite. Deputeti nuk merr pjesë në veprimtarinë parlamentare, që do të thotë, o në seancët plenare, o në komisionet parlamentare. Po kur i kam dalë këtë cepi aty të kuvendit, ishë komiteti qendror të famshëm, ishin bi 30 gardisë aty, pjetha, po të shqilime, si të li bëshë 100-100 ca gardisë e kështë rëthur gjithë kuvendin. Nuk mund të ndodhe që ti ta gjumosh deputetin, të kdera, kë rruga, dhe mëse lësh të ushtroj aktivitetin e vetë për të futur më redat. Ju kapin befasi në seancën e fundit parlamentare, kur hodhën Karrige, ju thash që kishte gardistë armatosur, ma dje edhe profesuës të spak në salë. Nuk është që befasi, kjo është një çështje strategjie që ka kjo majorancë. Edhe kjo është turfe. Po edhe kjo që vëshojmë tani në ekran, po juftoj ta ndiqni edhe ju. Tani po tani çështje strategjie opozitës tonë është të ngjitesh nga dritarët dhe jo nga dera, të futesh nga kanxhi. Kur nuk lën mundësi për asnjë gjë, veprimet e tilla do të presësh.
Se te kur bën ti njashmëri, edhe nuk respekton ligjin, e shkel rregulloren dhe dhunon deputetët. Kur e shihni, ajo duket çfarë raken fat? Alba, mos e kaloni një herë, mbaroj një herë kthe, pastaj kthem këtë fazë aty. Po ndjekim pamjet, kështu që po shkojmë profesionalisht në debat. Më shikoj një herë këtu. Tani un jam deputet i Kuvendit të Shqipërisë, duhet të përmbush detyrën. Dhe un në orën 11 më ka ardhur ditën e premte emaili dhe qoftë në email dhe në WhatsApp nga sekretarja e Komisionit të Ligjeve për të zhvilluar Komisioni i Ligjeve ditën e hënë, thot në ora 11, ë, në 10 çare kam ardhur aty, për të fytyr, për të përgatitur përpara, për të përgatitur për të shkuar në komision dhe me prezencë fizike, thot. Pra ju po pengoheshit bëni detyrën. Por në fakt kolegët tuaj kishin paralajmëruar që do të shkatronin çdo lloj veprimtarie institucionale dhe parlamentare në emër të asaj që quhet sot me të opozitës. Vazhdojmë te. Edhe nëse kolegët e mi, e cilët janë të përjashtuar nga aktiviteti dhe bazë rregullores, pa diskutim, është drejt e kryetarës Komisionit të Ligjeve, është drejt e Kuvendit, është drejt e forcës së sigurisë Kuvendit, mos i lejojnë të futen të komisioni për katas të cilët do të bëjnë pjesë, pik. Megjithëse ju pengua gjithja, te kemi pamjet ku pengoheni. Po nuk kemi penguar rrugë motor, nuk kemi penguar këtë komisioni. Nuk te kemi thënë dhe pra ju rritova, unë s'kisha të shi, po çikosh mua, gjatë tyre ditëve unë pam qenë shumë paqësor, as karrike as gjëra, jo se çështje frike, po kjo është qasja ime, kjo mentaliteti im, kjo morali im, që edhe dje kur bëshin ato të opozitës, ose edhe kur merrshi fjalën për të folur, unë i respektoja, nuk afirmos kurrë në herë edhe për ato të opozitës dje që të përjashtoshen në një nga komisionet. Sot ishit i rrituar, madje ishit arritur edhe deri në kontakt fizik me gardistët, të cilëve po ju adresoheshit. Jo, nuk jam kontakt fizik. U detyruat përballeshit. Nuk kam kontakt fizik. Jo ju vetëm personalisht, por edhe kolegët tuaj. Kolegët. Po pra po, tani Alba. Nuk i shkoj në një vend demokratik, një kjo qasje, kjo sjellje këto gjëra. Tani do të shikosh shkaku të pasojë. Ne na kanë detyruar, na kanë çuar në cepa tjetër, na kanë hiqë të lloj të drejtat. A di si po ndodh me ne? Që të kuptosh që ka thashë edhe kolegët socialistë. Ne po ndodh kjo që ato majoranca tani nga zoti Rama, gjithë na shohin si miza. Edhe që i vim këtu nga faqja për gasytë aty edhe thonë ore na bezisin to mizat, shkoni, rrogën pa e merrni, rrogën e mirë e keni. Dietat e keni, këto e keni, thot mbylli gojën, shkoni aty na lini rahat, bëj çfarë dunë, mos sa kontrolloni, pasuroni. Kjo është fabula e jetës parlamentare. Kjo është ju jeni mizat, ata janë përfituesit, ju merrni një rrogë, do të bëni detyrë. Po pikërisht pra, këtë kërkojnë ata. Na lini rahat. Nëse ju nuk lani rahat, ne do të bëjmë çdo gjë. Nuk do të pengojmë çdo gjë në aktivitetin tuaj parlamentar. Por edhe problemi që po i vendos zoti Sule. Kjo është nuk është rasti veçantë, domethënë është në çu kuptim nuk është rasti veçantë. Më i veçantë se kaq, kemi parë grushte, kemi parë karrige të hedhura dhe tani jemi në një fazë tjetër. Kur shohim deputetët tan, po. Që konfrontohen fizikisht me gardistët. Nuk është normale fare. Kemi një vazhd, ëh, që ka ndodhur në Parlamentin Shqiptar, domethënë që ka gati 2 javë që nga enti e kaluar. Dhe që realisht e ka ardhur krescendo. Po mushet muaj me datë 12, se kemi qenë 12 tetor të cilët janë mohuar drejta që votuan në mënyrë të njëanshme komisionin e formës së agravimit deri në përballjen tuaj fizike me 12 ka agravim tetor me 12 mfal mirë kam me 12 tetor ka filluar në 12 tetor në atë që unë them është edhe brenda opozitës ka grupime të ndryshme dhe një grupim ka agent komplet tjetër nga tjerë ka agent komplet tjetër nga zoti Dash. Jo më jo. Por mendimi tim, kupton kur thoni ka gjend tjetër nga zoti Dash. Në fakt ata në betejë sot i pam bashkë, në përplasje i pam bashkë. Ja. Teksa apo te kalonin kangjëllat e po hynin nga dritarja një pjesë e mirë ishin bashkë. Ku është agjenda ndryshme? Keni fjalën për falën Basha? Jo, kam fjalën për atë pjesë deputetëve, cilën ndërsa ka përceni kangjëllë apo hipin nëpër dritare dhe pavarësisht se shanin Ramën si diktator etj. Me cep syrit shikojnë nga spaku, si çfarë po bëhet nga spaku. Dhe ky është elementi, mendoj unë, që ka... Pra ju po thoni se shqetësimi nuk është skele të drejtave, halli është drejtësia. Unë them që kjo situatë nuk është normale, por që ka një agent edhe brenda grupit deputetëve të rithemelimit për të agravuar dhe për të krijuar një lloj kaosi. Po. Se do pengojmë spakun, a? Jo më është ti dhe krimi situatës. Po jeni të trembur nga spak sipas zotit Nesturi. Shikom. Në çdo dashje. Po atëherë njerëzit e zotit Sula janë viktimë në këtë betejë. Mos e bëni pis, po ju them, ju dhe shumë të tjerë analistë, mos e bëni pis rezistencën dhe aksionin opozitar të deputetëve të opozitës. Shkaku që ne jemi në protestë nuk është spaku, nuk është Sali Berisha, dhe nuk kemi fare të lloj agjende, po e kam zero merakun, unë dhe kolegët e mi,
ne kërkojmë të bëjmë opozit, kërkojmë të drejtëtorat, si pas kushtetutës, ne në 7-4 të kushtetutës, ne në 25 regulore së kuvenit për ngritin e komisioneve hetimore, të cilët na mohon me forcë. Pik me forcë. A e merë një përshqip për të banin të shëndrim kolektivisht, apo po flisni individualisht? Sepse ju përjashtoj juve nga kjo agjendë. Ta flas, unë dhe gjithë tjerë. Dhe unë nuk jam njëri hipokrit, po ju them, Sali Berisha, Sali Berisha, e ka pas me të vërtet, apo me hipokrizi, veshtë e mi ka dëgjuar dhe sytë e mi ka pa, si edhe në Zotit Berisha, i cili ka thënë në grupin parlamentar, zotri të grupin parlamentar, dhe fletë si deputet i thjeshtë, jo si kryetari i opozitës, po ju them, që unë nuk dua të ngatroj problemin tim, të cilët kam me spakun, problemin dhe familjarëve të mi të cilët kam me drejtsin, po do të përballen vetë, edhe nëse është politike, dhe është politike, do të përgjigjem politikisht me gjithë mjetet e mia. Zotë Sula, besoni se është lehtë të thosh, po më të mbar, ju ndaj, ndaj diçka me ju, me të të sa një fjalë që më thuat në mënyrë avull. Të gjithë në çështje me interes për publikun po ndalojmë. Prandaj ju pyes, a është lehtësisht e ndashme çështja e Zotit Berisha me spaktën në opozitën? Unë jam ekskluziv, po të them diçka ekskluzive. Edhe të gjive që Zoti Berisha këtë që thash pak më para, dhe nuk duhet gatëruar grupi parlamentar thavë. Dhe së dyti përsëri ditën e hetë dhe një herë tjetër, Zoti Berisha deklaroi publikisht para gjithë grupit parlamentar të Partisë Demokratike që ne jemi të interesuar totalisht, si mori fjalën si gjithë deputetët e tjerë, jemi të interesuar totalisht që të kemi një normalitet në Parlamentin e Shqipërisë. Dhe Zoti Berisha tha, unë personalisht, dhe ju thas, du t'i kërkojmë, edhe nuk po i kërkojmë Zotit Rama të ikë si kryeminist e vendit, nuk po kërkojmë dorëheqje të qeverisë, nuk po kërkojmë zgjedhje parakoshme, nuk po kërkojmë largohet qeveria, po kërkojmë thjesht ngritjen e komisioneve hetimore sipas kushtetutës dhe pas rregullores, dhe kjo në momentin që do të plotësohet kërkesa që është ligjore, e cila na mohuar me datën 12 tetor, ku ne ratuam rezultatet pa diskutim. Keni ofertën e tre komisioneve ende, apo ka ndryshuar oferta që kene parashikuar me majorancën? Oferta jon është e qartë. Ka qenë Zoti Gështenja në këtë studio i cili ka folur për tre komisione hetimore parlamentare dhe komisione reforme zgjedhore. Kaq kemi ne. Kaq më. Edhe po i kërkoj shumë parlamentare në normalitet. Pikërisht, po i kërkoj shumësisht. Në vend të shqetësohemi për funksionimin e demokracisë, për funksionimin e parlamentit, për funksionimin e gjithë problematikës që ka ky vend, për koncesione, për grabitje, për vjedhje, për gjithë, lutem, po këto janë shqetësime. Po merremi thonë dhe i vjen të ikime që këto deputetët nuk kanë hallin e opozitës, nuk kanë hallin komisionit demor, po kanë hallin Sali Berishës. Jo, mor jo. Jo, po e the prap. Jo, po e kemi. Edhe në rast të zero. Është zero asnjë. Zero asnjë. Zero asnjë. Është pretendimi zot në fund. Nëse doni ju, nëse ju doni ta bëni pis, nëse doni ti jemi po, ç'të them, ha mësoj. Më thoni ku është aksioni opozitari opozitës kur nuk merr pjesë në çështjet e buxhetit të vendit. Kur është çështja kryesore e cila është pikërisht ndalo këtu tash. Ta jap përgjigjen. Ta jap përgjigjen. Dhe që keni komplet një agjendë që nuk ka. Ta jap përgjigjen. Ta jap përgjigjen. Ta jap përgjigjen. Me çështje me ligje të cilat zotri ta jap përgjigjen. Zotri ta jap përgjigjen pra të bëret ligj. Me të cilat mund të jetë pjesë e debatit publik. Zotri ta jap përgjigjen. Me çështje që intereson opinionin publik. Shqetëso për 135 milionë euro për PPP. Shqetësohet për këtë. Dhe strategjia majorancës e kësaj qeveria është ta largoj dhe ne nga problemet e buxhetit, ta kaloj buxhetin online, ta kaloj komisionet, ta kaloj gjithçka në parlamentin, gjithçka në online, që është kemi procedurë, shkolle kushtetuese, është një rrezik. A është një rrezik? Lutem. A është një rrezik? Po rrezik. Sepse sot ndodh, disa prej komisioneve u zhvilluan online. Rrezik këto po bëjnë gjithçka dhe nuk do të llogarisë fare opozitën. Atëherë, pra, si luftori dhe shikoni sot. Çfarë do të bëjmë? Ti në shtrohemi, në dhunën e tyre, verbale, fizike dhe gjithçka. Jo. Komisionet po vijojnë. Komisioni po vijojnë. Jeta politike po ta vijon. Ne shkelet ligj. Ne shkelet ligj. Ne nga dretarët. Ne po pikërisht do vi ora. Do vi ora. Do vi dita që gjithë do ta kuptojnë edhe shumica se një pjesë i lëpirë për shtetit, një pjesë që ka benefite ka pushteti, ato i bëjnë fresk. Sepse nuk është shqetësimi opozita që zgjidh. Të lutem, do të ja fresh këtu. Që nuk është opozita ajo që përfiton. Nuk është opozita ajo që vjedh. Nuk është opozita që sjell dëmin shoqërisë. Është majoranca me korrupsionin e vet që ju dini që ka zënë kryeministra
deputet, kryetar bashkie, gjithçka i kanë burg, ka krijuar grup parlamentar në burg. Dhe ju çoni gjithë opozitës për të sulmuar opozitën, vetëm e vetëm që ajo majoranca të rriqet. Ne po shqyrshim bashkuar. Të lutem, shqyrshim bashkuar trupa opozitare për të bërë opozitë dhe pranë shqesuar pushtetin. Po ju pyesim, a bëni dot opozitë kësaj sfide, si do e kontestoni, si bënoni majorancë? Në forma demokratike që na lejon rregulloria dhe kushtetuta e Shqipërisë. Kush është forma demokratike? Ja, pra që para që të kem vetëm. Atë lutem zoti Andoni, a është e mundur të bëni opozit kështu? Po, sepse zoti Andoni ka dëgjuar për shumë minuta. E pra bëra nëse gjithë, nëse gjithë kjo që quhet aksion politik. Nëse ty do të shtojmë më tepër se një vot, vetëm se sa 14. Nuk është çështje vote. Jo, jo, është çështje vote. Është çështje parimesh. Jo, jo. Është çështje parimesh në moment. Është çështje parimesh se shteti ka degraduar shtetin e gjithë shtet autokratik. Nëse flasim për shtet personalizuar, kryetaria e kuvendit e ka thënë në personalizim gjithçka kuvendit. Nuk i jep fjalë deputetëve. Lutem, lutem. Nuk i jep fjalë politikës. Jo, pra gjoje, jo më kujdesi. Nuk i jep fjalë, nuk i interpretet fjala, nuk i jep fjalë opozitës. Me rastin që ka bërë zoti Korreshi, kanë bërë on. Kanë bërë për në mënyrë signifikative, në mënyrë simbolike, për të shkuar kur i bën rritje me 1 tetor që hyri rritja e pensionistëve me 15.000 lekë të vjetra, unë shkova në parlament me gjysmë buke. Dëmto buka, të vret buka, ato nuk lejnë të futesh me bukën aty. Nuk lejnë garda se ka urdhë, thamë heqin na puna, thamë nuk të lejnë. Sepse për të demonstruar që zotri ju i ke shtuar 15.000 lekë të vjetra pensionistëve, që do të thotë nuk blen dot, ha, dhe një gjysmë buke. Sepse gjysma e bukës bën 600 lekë sepse 30 ditë herë ja i vit 18.000 lekë, 15.000 lekë e ka shtruar, do të heqë rrisë tjetër. Mos harrohet ndihmës ekonomike. Un kam njerëz të mi atje në Peqin që i shikoj atje. Vujt çdo ditë, vujt çdo ditë dhe këto nuk lejojnë asgjë. Këto kanë, dëgjoj zotri, këto kanë harritur, kanë humbur sensin. Ai keni pyetur vetëm kur vujnë pse votojnë? E kam se kam votuar, po e dini, po dëgjoj. Ti je në Tiranë motor. Ti je në Tiranë. Dhe jo vetëm Tiranë. Jo, je në Tiranë. Sidomos në fushat elektorale kemi parkuar edhe në Peqin dhe kudo tjetër. Dileni, po dile pra dile shikoj ende. Dileni. Tani, nuk e më 3, nuk e më 3, nuk e më opozitar, gjithë po ikin për ditë nga sytë këmbët. Po këta shkëm dhe që vuajnë atër, a njësë i vetën si opozitë pëse votën? Që ka ngellur? Ka ngellur administratat të cilët intimidohet, e cilën nështrohet, e cilën dhonohet, ka ngellur një pjesë e cilëa blehet, dhe kjo është problemi 5% andej dhe ka nëmë të lutëm. Disa ndave ti në 2021 me 35.000 vota, në një kohë që çmenduria kolektive që bëri opozita të herë, me djegën e mandateve, mos pjesëmarrje në zgjedhje vendore, dhe duke prish kodin zgjedhor 5 herë, ndryshuar kodin zgjedhor 5 herë, ndryshuar kushtetutën Bashkëratës dhe Rama në 5 korrikut 2020-s, me fali 5 shorë me 30 korrikun, mbaroi gjithçka dhe përsëri Partia Socialiste mori, Lëvizja Socialiste për Integrim mori 100.000 vota, u ndryshu kodin zgjedhor, u ndalu koalicionet me 4 mandate. Ndërsa PSD-ja Tom Doshit me 35.000 vota, 3 mandate. Ja këto janë metodikat, këto janë pushteti, këto është zhdukonimi, kjo është diktatura në formë caktuar. Kjo pra është. Po ju nuk dorë na besoni gjë tjetër. Dëgjuat për shumë minuta, e di me shumë durim, edhe me shumë mund ndoshta, por ky është diskutimi i nxehtë sot. Pra, kjo mënyrë e bërit opozitë në pamundësi për ta kryer detyrën dhe misionin ndryshe. Si e shikoni vimësin dhe a është e mundur, a ka ndonjë lloj produktiviteti të kishojmë në këto skenat pa dëshiruar, a besoj për secilin prej nesh? E para po të flas me semantikën. Të shikosh mënyrën se si ka vepruar opozita sot, ti shikon fytyrën e shtetit tonë. Dhe kjo është dhimbje shumë e madhe. Pse? Dhe në këtë rast signifikanca juaj për shtetin është vetëm veprimi i opozitës apo edhe ajo që ishte paraprit e majorancës? Absolutisht dhe përballje. Unë shkoj edhe diku më tutje që në mendimin tim dhe mënyrën se si është drejtuar kuvendi deri tani ka treguar që mandati i zonjës Nikolla është një mandat i humbur. Do të mendojmë këtej tutje duke marrë dhe shembullin e zotit Meta që kuvendi nuk mund të drejtohet më me aq shumë papërgjegjshmëri. Tha diçka shumë teknike zoti Sula pak më përpara. Deputeti është i detyruar që kudo që të jetë i përshtuar të futet në zyrën e vet. Kaq, asgjë më shumë. Të paktën, më fal. Zonon, kjo mund si edhe tjetër. Po mi pra, po këtë po ta them. Tre komisione, po them që janë të domosdoshme sot. Ajo për portin e Durrësit. Timsi dhe komisioni tjetër. AGPR janë tashmë të frikshëm.
publiku duhet marrë përgjigje, sepse ju e dini. Dhe një pakic, më fal, 25% e deputetëve e vendosin një komision a priori. Ka një problem ke specifika prap semantike veçantia apo jo? Po dhe ka lënë kur është objekti kërkesës së komisionit ditimore parlamentare, por besoj se opozita ka pasur një përgjigje në këtë drejtim për objektet. Dhe ju lutem, në këtë moment, ajo që ne gjithë ngatrohemi dhe zoti Sulës nuk i vjen mirë, është kjo, që i gjithë problemi pak përveç unë nuk jam me zotin Sula për këtë që po kalojmë në pjesë autokratike, unë themi jemi në zonë autokratike të zotit Rama. Për ju jemi në një stadë më të avancuar, më një. Po, më vjen keq që opozita nuk po shikon në këtë moment planin pragmatist. Sepse në çdo moment, plani pragmatist është një gjë që nuk po shtrohet shumë, po që tashmë është gati evident. Kjo mënyrë se si po funksionon legjislacioni, është gati në ngërsh total dhe nuk mund të funksionojë më. Unë parashikoj zgjedhjet parakoshme. Në këtë rast, si do veproj opozita jonë? Dhe pyetja tjetër që është akoma më e dhimbshme, pse drejtësia jonë ka më shumë se një vit e gjysë që nuk i jep zgjidhje problemit Partisë Demokratike? Siç e ndihmoi ju kam thënë, se do ta impaktonte edhe këtë betejë në makro që shkon për të Partisë Demokratike. Si intereson pushtetet për ta marrë kështu këtë gjendje. Politika e ndihmoi sistemin e drejtësisë dhe sistemi i drejtësisë tani, sidomos SPAK-u, është ajo që ne presim të ndryshojë vendin. Dhe ndoni por ju e dëgjuat, në fakt opozita ka minimizuar në këtë raport kërkesat e veta sepse thotë nuk duam zgjedhje parakoshme, nuk duam largimin e qeverisë, por në fakt e ka minimizuar në tre komisione hetimore dhe komisione reformës zgjedhore. Kuptoni që mos ta bëjnë. Jesh për të rikthyer normalitet. Normalitet pra. Kuptoni, dini pse po e bëjnë? Pse? Sepse mund të gjenden para një shau ku nuk do të dinë ku të shkojnë. Shau në cilën skenar do të ishte? Skenari i Partisë Socialiste. Që të bëjnë zgjedhjet parakoshme dhe të sigurojnë një mandat edhe akoma më të gjatë, ndërkohë që vendi është në ngërç të frikshëm. Zoti Sula, a është ky një precedent i rrezikshëm për cilin mund keni menduar dhe keni reduktuar dhe kërkesat tuaja? Alba, nuk do të dal aty, të lutem me gjithë respektin maksimal, por do të duhet që të shteroj çështën e komisioneve. Mesazh është shumë e rëndësishme dhe kërkesë. Tani, po i lëm 1977 të Kushtetutës e Republikës Shqipërisë, e cila përcakton komisionet e marrë që është një drejtë e opozitës apo deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë. E pa kontestueshme. 1925 e rregullores. Unë do të desha që të citoj dhe të shikoj që vendimet e gjykatës kushtetuese janë dy vendimet e gjykatës kushtetuese në kohën që kemi qenë në majoratë, në vitin 2003 dhe vitin 2007, në respekt të gjithë aksionet opozitare që ke bërë opozita të herësh me majoratës, sot me përsa përket komisionet të imore, dhe në vitin 2014 dhe që suat, sepse po të shikosh qoftë juristët e Partisë Socialiste, po të shikosh gjithë politikanët e Partisë Socialiste, nuk kanë asnjë lloj argumenti që të dalin të japin dhe të rrëzojnë që pse bën një gjë. Në fakt të dy kanë dëgjuar të artikuluar ndryshimi i ligjit ka qenë i pari. Tani, që në fakt gjithsesi shkelje kushtetuese përbëndet sipas juristëve. Të them. Dhe e dyta objekti i gabuar me cilën jeni adresuar për kërkesën për komisionin hetimor parlamentar. Çdo ndryshim i ligjit në kohë që do vi më vonë të ndryshohet, nuk ka fuqi. Nuk ka fuqi të ndryshojë. Të legjitimojë në ndërkohë punën për komisionet. Po. Dhe ka ndryshuar ky argument i majorancës. Edhe vendimin e gjykatës kushtetuese. Po shpjegoni se ata kanë vendimin e gjykatës kushtetuese. Që flasim për një konfuzion dhe paqartësi. Vendimin e gjykatës kushtetuese, vitin 2003, por kalon vitin, citoj, gjykata kushtetuese është shprehur se majoranca mund të propozojë formulime alternative të objektit të punës për në asnjë rast, në rast të vendosë rrëzimin një kërkese në komisionin hetimor. Çi do të thotë? Ngritja e komisionit hetimor është një drejtë ekskluzive patjetërsueshme e opozitës, madje jo vetëm e opozitës, por edhe grupit deputetët që do të thotë 1-4 numrit deputetët, 35 deputetë, nuk kanë asnjë drejtë legjitime ta propozojnë. Që ta propozojnë. Në rastin sepse ky objekt mund të jetë një objekt të cilët majoranca e gjykon, kjo është i zgjeruar, është i hapur, kërkon dhe bashkëpunon me opozitën që këtë objekt ta kuizoj, ta bëj më konkret. Dhe ne jemi më konkret. Ka më konkret se po them. Por kjo do të ishte në rastin e dakordësisë për ta ngritur komisionin hetimor, pra kristalizojë. Po them si e thotë gjykatës ato, si e thotë vendimi. Pastaj ti mënyra për rizë të bie me shkel me thotë ish do ta bëj. Po flasi për njerëz përgjeshëm, për politikë përgjeshme. Lutem. Po, duket se kemi kaluar në një etapë kur nuk flasim më për politikë përgjeshme. A kemi një objekt më konkret se AGBR-ja forë Olafi,
BE-ja, iku ministja e bujqisë, ish detyresha e AGBR-s. Mos haroj, ka dhe një argument tjetër të fabrikuar nga mezhoranca që thotë se ka çështje të cilat sot janë në duart e drejtësisë dhe kjo është një mbi vendosje. Do vazhdoj me poshtë, e kam të 2014 vendimin e gjykatës shtetuese, kam edhe deklaratën e kryetarit të pagut sot. Drejtësia i ka në drejtim dosjet e tilla. AGBR-ja ka xhevahire. Dhe më kujtoj, mbaj me të përten, ka gjevahire. Ne kemi informacione të besushme, të sigurta, personat të caktuar, personat të caktuar të cilët, ato persona, ka ndërhyrë, ka marrë para, vetë të investoshin të blektorët, të investoshin të buqit, po i kanë devijuar fondet të tyre deri në 5 milion euro në drejtim të ndërtimeve, palateve, në Bregdet apo në Tiranë. Ky është fakt dhe ne nuk lejohet. Unë që shikoj këtu sot, jam një person, një deputet, që ka përmbushur detyrën time si deputet. Lutem, si deputet ka kërkuar, ka filluar një hetim për sa i përket naftës, për gjithë kompaninë e naftës, për eksportin, për importin, për zjerrin nga Alpetroli, a e dini që nuk më jep informacione, nuk më jep shkresa nga institucionet dhe nuk e di që keni probleme marrë informacionet, po zoti Nesturi u tha diçka interesante, e keni bërë publike këto fakte dhe jeni adresuar në institucionet. Po pra e dim ne këtë gjë dhe për ne po kërkojmë komisionin të marrë, lutem. Komisioni duhet të marrë instrumentin. Duam të lutem, ne duam duhet të jemi sigurt. E thot Nesturi, do ta verifikojmë ne. Dhe ne po themi do ngrim komisionin të marr, të shikojmë a ka marr dashtula, a ka marr familjarët e dashtulës, më fale, po ju them edhe një detaj, po ju them detaj dhe e kam përmend edhe një vend tjetër ka përmend prapë. Jam i vetmi politikan i kësaj listature, i cili jam drejtuar i LGBT-s pikërisht për fondet e AGBR-s, nëse familja ime, familjarët e mi duhet të aplikonin të merrnin apo jo. Edhe jam tërhequr nga aplikimi për familjarët e mi. Ky është kuti standardi që kemi ne si opozit. Ndërsa këto, familjarët e tyre, investitorë strategjik, prona, përfituar e gjithë shatjeve. Sa është pakisa e kolegëve tuaj me këtë kut? Vazhdojmë atë. Në 2014 atë që thatë ju që kishit marrë për së përket hetimit, po ju them, gjykata kushtetuese është prerë se ekzistenca një procesi penal nuk pengon ngritjen e komisionit të marrë sepse qëllimet që ndjek një hetim penal janë ndryshe nga hetimi parlamentar. Dhe besoj se keni një precedent nga ky i fundit kryen verifikime, nxjerr përgjegjësi institucionale dhe merr masa legislative ndryshe nga hetimi penal i cili nëse gjesh shkelje ligjore merr pandehor dhe kërkon dënimin e tyre me burgim. Që do të thotë? Ka dy definicione të detyre që bën komisioni i të marrë. Një e para që shikon, nëse institucionat, individet, personat caktuar, të cilët du të zbatojnë një VKM, një akt ligjor, një ligj, dhe nëse grupet të caktuar interesi në fund të hetimit parlamentar, verifikohet që ky ligj ka nevoj për përmisime ligjore, i drejtohet, Kuvendit të Shqipërisë i referohet, i drejtohet. Pra, hetimi penal nuk e pengon ngritjen e komisionit të hetimit parlamentar, këtë na duhet të themi sonte. Absolutisht pse? Sepse ne nuk marrim prova në kuptimin e kodit të procedurës penale dhe duke penguar hetimin. Por duket se mazhoranca nuk po lëshon penin. Edhe ne kur gjykojmë që ka elemente vepre penale, ja përcjellim program procedurës, i cili ka të drejtë, o të bëjmë fillimin, o të bëjmë fillimin procedimin penal dhe ta ndjekë dhe vendos ai pasaj asgjë ne. Tani ne po kërkojmë vetëm kaq, të përmirësojmë dhe kuadrin ligjor nëse ka shkelje. Por as kaq, mazhoranca nuk duket e gatshme për të lëshuar penë këtë drejtim. Mazhoranca po ta thënë prap reagim përballë ofertës tuaj. Po, mazhoranca prap kërkon ta azhësoj totalisht opozitën. Dhe po ju them madje ka intimidime forma të caktuara, të cilët i kërkohet deputetëve të opozitës. Ore, mbylli gojën. Ore, familjar. Po mbylli intimidime, mbylli gojën. Keni biznese. Kush ka kurajon që thotë juve mbylli gojën? Sot e sule. A ka pyetje më drejt për drejtë se ka shkuar mazhorancës? Mazhorancës, element mazhorancës. Element mazhorancës. Element mazhorancës. Po po, element mazhorancës. Deputet, po ti je ministra ti dhe i kërkojnë, i thon ku i keni familjarë, ku keni këto gjithçka. Po kërcënim, po kërcënim. Madje mund vi ora, që ti, po të mund vi ora, që të kemi kërcënim edhe nga bandat. Dhe nga banda nga element kriminal. Ka ndodhur apo mund vi ora? Po po po, edhe mund vi ora. Ndoshta edhe ka patur. Mua personalisht jo, deri tani, por mund të vi. Po, ka elemente të tillë, edhe ka edhe gjë mënyrë të gjithë bëjnë gjërat. Pra ne po ju them, tani kush është problemi më i madh? Problemi më i madh jemi ne, mirë ne jemi copsop me problemet tona shkretat, ha? Po ju ndoni si shoqëri, si analist, si media, si mazhara, mirë mazhara do ta zhduki fare. Por në vend që ta inkurojoni të zë opozitar kush do qoftë, se po të ishte për ati, dhe unë personalisht kishte zjarë atin, përfitim me pushtetin, privilegje të cilin mund të kelle ca koleg të opozitës që bëjnë biznes pastorë. Zotë Nesturi që ka agjendën e dytë. Zotë Nesturi, apo me çfarë mund të kërcënoheni ju? Me çfarë mund të kërcënoheni? Me çfarë mund t'ju intimidoj? Me gjithë formën e ligjvënës. Me gjithë formën. Po sepse gjithë kanë një shkencë. Po ka një për punë, i heqin në punë. I kanë ministri, i kanë biznes. A mjafton kaq për t'ju intimiduar? Mjafton kaq? Po pse nuk i lanë gjë po i bëjnë grashëta? Nuk i lanë gjë po i bëjnë grashëta kolegut tonë, apo tjetrit.
Ide, unë për vete, me fal, nuk tutëm, kam zjedhur, është shpreja greke e vjetër, më mirë Sokrat dhe i vujtë, se sa një derdhe i knaqur. Përmendët Agrokshehen, me sa duket ka disa zhvillime që lidhen me emrin e tij, por kemi pak sekonda publicitet dhe rikthehemi në pjesën e tretë të fundit të debatit edhe për sonte.